fillqit për venit i thaj, ti kur një të mundës ke dit, shau miro shumë plak di kojnak, vete gjdo gilangji që një ty, a i kerati shumë plak në i kojna njerë një të mundë, që se ti kera shumë plak njerë një të mundë, di kojna, unë karin e prej, apo ni, karin e prej, nëse ti kera shumë plak di kojna një të mundë, o blek, po, qëna qeshmes, nuk jam oj, ka ma ngupan qëna qeshme, a ty, ti shu plok, kur një tonë dhe nuk i gëra kërkojnë, edhe ti si i qëna qeshmes, ti i Izabelit, o klysh, ti i Izabelit, une lypi lula, që shdo lypi lula, po une silla me X6 2022, ti sillësh me Golf 4-sh, në për qytet, ti e Izabeli, ti si që na, ma i që na qeshmës jam unë, se sa ti, në via i rore, ma për para jam unë i që na qeshmës, se sa ti, ma shumë rinjë që na qeshme unë, se ti, ti së rinjë që na qeshme. Unë kur kom dosht me dollë, me dzonë, me të rejë, me të kupë dajak, baba jot, ka qofe, baba jot, got, jom të ju pritë, i bëjt folje, babës tënë, nale djalin tënë, se nesrit, kur del djaliot, kur ka probleme mu, mosëm dëno të na, mosëm dëno se së pëmoj burgin, së pëdu me shku më burg, ma, mos më bëti mu e kili men, kishe pishet fore, ti gangstel, ti kur kërkunja shuplok një tonë dhe nuk i ke dhonë, kur, hiq, jeta jote, kur, një historit gilonit, edhe thmi kur ke lujt pupca, si kero kërkunja shuplok, me threjt kanë re, a me re ti dikon, kur, ti jeta jote jo, kur, hiq, ti gjithë moni e kondjallimi.